Ky emision mundësohet nga Podravka. Mirëmbrëma gjithëve shikues, kado që po na ndiqni në këto momente. Mirë se po takohemi edhe sonte me pasion e profesion. Ernesti? Po? Ka i pate? Kan. Me? Not logi. Si të kemi sonte? Perfekt. Prema? Seriozisht, po sot jem disponim t'jash zakon shumë, edhe po përse që kam uvrejt edhe energjia, edhe profesionalizmi jem. Mua po më intereson dhe gjithë që kohë e qka ta gruja kur shkove në shpe? Në fakt... Kus ka pa në ekran t'ju gatua ashtu? Me të thonë drejten nuk jem t'u zbulu shumë, nuk jem t'u i kalzu që jem t'orë mësafer këtë, se putut na që më shtohën punë, edhe ashtu mi ka shtu do, kështu që edhe që kjove që mongu, edhe më po katastrofë. A kime fisu sonde, qa përta me rranja? Se di, ja, sonë jem shumë tip modest, kështu që... Se më rëtuj po, pëse? Kom qef mu kom pak ma modest, e mu i me shkretu në fund, kështu që edhe ne te kom një rezervë, mos dalj pak keq. Përneve? Edhe ti ku ke bosi loqk. Falemi ndiri shumë. Kësë je, zakonisht, po. Qa po të vinë shpe? Që ki hinë kuzhin? O, jo veç në shpe, po kret meqt e shoshnia, kret janë të marrë me mu, qysh ves asmurica është të gatu. Më ka që zoni zi, nuk e di që më dalë tash prej kësoj. 4 ure. A kime fitu, sonë ta kime upë. O, pa e gare. Qysh? Sonë ta kime fitu, a kime upë. A, që ato nuk e di, nuk edhe nëse venin e parë më ebni, nuk e besoj mu prej momentit kallu. Sorry. Po pa e gare. Si djetë? Nuk e djetë, po ju marë ma pregatit nëse herën e kallume. Definitivisht. Oke, po më pëlqen. E morë lullizim që atë ke. Mbroma e ka njësë misioni. Kusho? One. A, ona, faqë. Shtu të koncentru pa. Po kom qenë më koncentru para emisionit, se e di që i kom konkurentat e shtirë. Por t'i kom këta, edhe ka njerë po dhëtë me përqendru vetën, edhe me qasat. Fitore, fitore. Okej, shikues, si gjithë një pasion e profesion mundësuar nga i madhi Podravka, jam të gzemra këtu, Gjulion e kemi atje. Si e kemi Gjulion? Top form. A je i sigurt? Po, po, shumë i sigurt. Sa përqendë? 100%. 100%. Qfar do pim, qfar do ham? Atë që ti e do më shumë. Qka dua unë më shumë, Gjulio? Kemi super e pullës nga Fini Mini, që do të përgatisim dhe shi. Poaj, 3 minuta shikues, supë matë shpejt, kjo është supë e dembeleve, më në dhëmë, ata që spresin 20 minuta me përzi, me përzi, për 3 minuta... Ske nevoj me prit hiq, e pin, edhe pa prit e pin. Po, edhe kur shqon film ose serial, halo shkon marketingu, kjo supa bot, kështu që imrini dyjat. Kjo është super. As nuk rini unt, as nuk ju ik seriali, apo, Gjulio? Mirë brama. Mirë brama. Mirë se na irë dhe njerë. Duar të kiti edhe njerë për kushtrimi, sëse kemi taku. Kushtrim, ata donë kushtrim, po me të rëzën tash, po foli seriosisht. Mu ma donë në kushtrim shumë, po ma donë me një aspekt tjetër. Cilin aspekt? Êshtë kjo pjesa e trujezës, dhe me donë kushërbejet, që aty kom qef, aty ma donë fort. Fort, po shqim. Dhe deri të frigoriferi, ma nej nuk kom qef me shku. Për të frigoriferit, se mas nej kalon kjo pun në angazhim, nuk ka më shije, dhe me donë veç ki me punu që të tjere të hanë. Dhe me donë kjo moto e komunizmi që ju konë, na punojmë të tjere të hanë, dhe me donë unë nuk e du, unë kom qef të tjere të kur punojnë edhe unë me hongër. Ha, ha, ha. A je kë Ana thash pas ka ardhë dikush tjetën. Po, prema. Që është folje thash pas ka me mështu. Da shurove si të buku, si të djelë zise, ma harrove, ma shkatrove moj, ma humberinine. Da shurove si të buku, si të djelë zise, më harrove, më shkatrove, më më humbe rininë. Hajde pash. Pranti vetëm qaje, spranoj e të qeshje, po thërisje si e marë moj.
haide, haide. Prantive tam ceaie, spra noi e te ceșuie. Potrisie sie marmo, haide, Ana, haide. Zimi e shpis! Mirë se na erdhe! Mirë se gjej! E mirë se na zbukurove! Fala e ki zonin, a! E pasna! E paske! Shikues të ndërruar, son të dume thonë si kur ma heret, keni mu knasht me mu. Nashta jo mu knasht të hongër në esen, e rëndësish më shme u pa mirë. Me provu s'keni nevoj. One me zorë jo marrë, pak se one me kolegët një nuk shtyna. Ernest, a bohem bashkë një tavë, diçka edhe e bojna? Besoj që i shkonë mirë kundër vesës më bone dhe Lulli dhe ti, se i na ketë aktorë dhe kundër dy këngëtare, kështu që interesant. Mirë më rama, më fali emisioni ja, ka njësë para... Që sa kemi njësë emisioni, që e 7-8 minuta, po? Një dy ditë, po më do gëtë. Kalconi, më falë, po kur i shohet kamira që të tani më kapë një farë... Te lutëm. Kom qef, po që shdusha, po ndrohëm, më ne... A, jo, më falë, unë e profesionin temë, së ndroj, po edhe ti shkonë kjo profesion. Falim njërit. Mirë rama. Te Lulja. Jo, njëre që të shtë me mu, jo, halo, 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 që shtë. Pak muzike lutëm. Reç pak, reçim. Muzike, aknojna. Shkoj me dhe njëre. Njësja kënonet këtëjmë, baga, e bëa qënit. La. Hajde, qysh e pove vete në andëra, qysh ndodhe dhe qysh përbëj një kankë. Së mëjme të kalëcu? Ja, do është me në kalëcu. Po dhe që më konë të najtë, një të qërtë në ditë, jo, super të najtë, dhe që këmë t'hirë për rejtë, ashaj, bojna bre një kankë. Edhe e njësi me kjerë, se që një 5 vjetë e kena këtë ma betë. Okej. Edhe, shtu që kësa e rrallë e pa që për një me, shkuva tekstin, një shkuva tekstin, njërë inspiru e bo një kangën, edhe këmë. Këngëtarë si e, por ke një basë, që të ka falë zoti, ke një ngjyrë shumë të bukur. Edhe bukur njësë ajo këngë. E bukur pa zamëra, këtë që shtu kanga? Po, edhe pëse shtu këtë me zamëra, e? Ti, këtë me zamëra, po kush është ajo e bukra pa zamër? Ti, ve, anë, ble. Une, a? Ja, une, kom zamër, ja, zbime. Sot përqenjë pasit të sa je mirë për zhinë? Ose sa herë në jetë ke prega ditën ku zhinë? Hajde, ma mirë për Endresi pëtjen. Po, më nëmë kështu pas omletit edhe shtu bishka me marë frigorifer të gatshme. Po, anë, pëse jo më re? Pak herë. Ku me pas këjnë fatin të më re? Unë e zakonisht bëj veç që shpageta karburana, këtu tjera zdimi, po. E, qëta është Ndreqin? Po, bëllqen. E, së stani isë. Duat të kitje. Këm dytë kërë me tjilë, bre, njërë të erë dhe. A, va, va. Era, karkalec ka posilla. Po, shpërlohat karkalec. A, që shko ka? Pa ndjenje? Ndjenje shumë mirë, hera parë që jam të përgatit karkaleca, kështu me hongër, qanë ato hongër, po kur vetë si kom përdojë. Sa interesanta që të... A, spanoqin me vete. Ashtë një histori me spanoqin shikues, e tani se nga tregoj ma hirët prapa kamerave të uta, e tash dë gjeni prej të utës. Jo, zakonisht e sarmat, i pregatitim normal me gjithë e rushit. Fëmit nuk mi hajnë, do me thonë, du të pa tjetër mi qedë. Sarma t'i bëj edhe me lak në tarta të turshive, po që kam pëlqen me përdorë, për shambull, spanaqin me bo me sarma. Shumë interesant, sarma me spanaq mishin me pështil, është tepër e shishme, tepër, do me thonë, sepse a i spanaqi zbutët, edhe i jep një shije shumë të mirë, edhe do me thonë, që pëse në erë nuk i ki bo, provo me spanaqi është një shumë e mirë. Edhe s'ka me ljonë pa i bo, veç do të me shku me zgjithë spanaqin, se që shqëllojnë të na spanaqat. Shumë e vërtit, që është problemi ma i madhë, a bedin të spanaqi, se është pak e ndishme për me u pështil, që ajo është sfida ma e madhe, dhe që besom kure kërkon mas nja ka vlejt krejt ajo. Hudrën se pas ke probleme prejt me gjishta, sa pesho, a? Hudrën e dushëm. Po menoj, hudrën e përdori është pjesë e kuzhinës teme gjdo herë. Vesë pas ke shpëtu, vesë, a? Së në rrëtë, si të uta, aty t'i këshalion hudrat. Qëre, unë edhe këtu kam prej karkalecave erza. Udra antibiotiko? Jo, unë shumë e du, po mëndoj jep shije, edhe është e shëndechme, edhe po mëndoj e përdori ndështa veç ve me përgjit, po flasë kështut me djatë ose qka do, une anë është ndodhë që e kam një hudë. Pas taj zdal një avdit për shpisë. O, dhe që ato kështë? Jo. Ba, së përna zojnë dërët, ba, i qelmi e së gjanojme. Mirë mbra, ma. Mirë mbra, ma, mirë se shë keni ardhen.
Faleminderit për mikpritjen. Sfavre. Për me po kënaqna. Për me. Po, tipe po. Shame rejt që thujnën. Sa s'po t'pëlqen, kalba? Sa s'po t'pëlqen? S'po t'pëlqen që s'po di. Edhe s'po t'pëlqen edhe peshki artë, Luli. Edhe punën e peshki të artë. Shumë një dishka. Amo, oga se ze peshki në artë. Oga ja plesën peshki të dëshirën. Kjo ke veç një intermeci me bo. Amo, unë kështë ta këthy t'i s'din sen, amo këtë më sënë shumë. Po, e vërtit. E di që be fasu gru janë shpe. Jënë sene që nuk blenë me pare, për ne po mësona dhe po më komenën shumë që po di se jo që jesë unë po ho keq nëse jesë vetë. Kjo që u knaqa. Sot e kemi levrek. Sa pëlqen peshkon? Shumë. Ekstrem shumë. Hatë n'gjilan peshkon? Hatë. Ka, nuk është që ka shumë restoranet peshkut, po edhe ato restoranet që janë që bojnë edhe ushime tjera, kam fillu me pas kuzhinjer shumë të mirë, edhe po përgaditin te për mirë. Por nuk do me thonë që hovet n'gjilan, se kryesisht punojnë Prishtinë edhe jam edhe kënej edhe n'krej teritorin e Shqiptarisë. Të presim. Natën e mirë. Natën e mirë. Fajnë dirit. Duam të mirë mbrëma edhe njerë shikues dhe mirë së mëra ndisnë në Klan Kosova, emisioni pasion e profesion mundësuar nga Podravka. Qysho Luli sonte? A, super sonte, plët energji, vetë sa e më qurë për i gjumët. Qa po thure? O, këm flejtë më disë, këm flejtë, sot këm shumë punë, këm e bo peshkë. Ashtë hera, por, po më do këtë njerë moti këm bo peshkë edhe po ju me duku në YouTube. Bravo, Vesa, sa e hanë Vesa peshkon? Zakonisht ushimet e detit shumë. Po me gatu ma pak. Së mund ta, po duket recit e fështir? Jo, kër e posh në YouTube, po dak shumë e let. Po tash, varsish, këtë janë i se mi bu vetë, nuk i dijet as njerë. Po këmë thirë një musafir që dhe me bole vrek. Mendës, po pres me e pas atë musafir, me e pa realisht, që që s'pa humë burko, po iftojmë një nga një, që dhe në tradita shikues, në brenda atjet e këdera jonë, me zamër të kuqe, fshien, tre musafir, derave që hapë, po e presim, shokun ko ishin e Ernestit, Ardit Blaca, kuzhinjeri mirë, po vjen, hajde, hajde. Hajde, hajde, hajde. Mirë mrama. Mirë mrama. Mirë se na erdha. Mirë se ju gjeta. Këto të lutem. Faleminderit. Pëlqen ngjyra kuqe? Pa tjetër. Kuq? Qka do të thonë ngjyra kuqe për Ardite? Ngjyra kuqe, dashuri, jetë, shije, gjithçka. Prej ushqimit, cili është produkti me ngjyrë kuqe që të pëlqen mas shumë te? Produkti që më pëlqen mas shumë te... Në ngjyrën e kuqe është? Domatja. Waaa! Pse? Produkti që na shqiptarë si domatë se kemë si ushqim tradicional. Buke djathë domate. Buke djathë domate, pa tjetër. Okej. Kësën të kemi levrek? Levrek. Edhe? Levrek të filetuar edhe perime. Që është po bësqire atje, po thëtë unë e sonë të kom e fitu! Bolë kemë, bolë këna hekë. Bolë, oke, bolë ka hekë. Sonë të po thëtë që kam e fitu, që po ta mërmëllje? Sonë të jeni të pare, të dytë dhe po të tretët? Qallën kohës. Kohës, oke, sukses. Falim dhe shumë. Atje, duar të rukitja. E, tani shikues, është momentit që të ftojmë këtu në skenën tonë gjinin më të bukur, ajo është femra. Halo që ditëm që sot ka njerës që thojnë, ku, unë e pritoj me shkum fitness, që është bre me pritu me shkum fitness? Zdi, unë e për ndrysha e kom për veti lifestyle që 10 vite, dhe më vjen mirë që në vendin tonë, në Kosovën tonë të dashër, nuk kemi vetëm trajner që janë të gjinis mashkullore, por i kemi edhe ata të gjinis femrore. Kemi femra që janë shumë healthy edhe kanë një jetë të shëndetshme, për të cilat undimojnë edhe atyune personave të cilat pritojnë me ushtru. E, ti që pritojnë me ushtru, prej sonte mos pritojnë me ushtru, sepse për të ushtru, për vijat e trupit nuk është veç mu duk bukur, por pastaj i eliminojmë edhe i largojmë smundje, ta s'kemi smundje, kështë që këtu në skin ton, po duar të rokasim dhe po e presim Arta Thaqin. Mirë mbrëma. Mbrëma. Po thoj që farë trajnire. Mirë mbrëma. Aje mirë. Mirë se na erdhe se garant ka antrit me patika, me trenirga, me helonka. Përkushtova me ka njejt pak si jo me stilin e jo, se normalisht do ditë jam me patika dhe me helonke. Sa orë në ditë punon Arta? Unë punoj shumë. Në është ta ka njëherë ndodhe dhe 14 orë që punoj. Më varet prej personali avë që shikam, shumë pak gjatë ditëve të punës pejtë hanën dhe i premten shumë pak këm pushim.
më thonë eventualisht unë e dilë që e kam off kështu që nuk punoj, përveç fitness, unë e kam edhe fitnessin tem, po ashtu, është powerhouse. Aty punon, shtu unë e dilë me tjetër kanë, me mu 50 është... E që gjen ku për fëmi? Po unë e menoj që se cili njeri për gjithë shka mundet me gjetë ku, mundesh me gjetë ku për familje, për vete, për fitness, për ushqim, për gjitha. Para se të bëhesh trajnere, me qka e marrë artë? Unë faktikisht kom studiu ekonomikon, edhe jem kon në kone studimev të mija, kom fillu fillimisht me ushtru për veti fitness, edhe aty mas disa viteve në vazhdim e kom gjetë vetën shumë shpejt, një diçka e kom zbulu një talent të ri, që nështë ta ma herët me paston dikush besoj që kisha mujt me besu që onë e tash jëm një trajnere edhe du edhe shumë e përkushtim e boj, po onë menoj që se cili dikur e gjenë vetën një talent nështë ta edhe pse është vonë, një diçka që ti e dënë e bënë me vullnet, mund është edhe me basi si pasion edhe profesion. Si që është pasionën, profesionën e misioni, përsa e kuzhinjere e mirë, përna shonë i shikus. Edhe kuzhinjere jem shumë mirë. Edhe kuzhinjere shumë mirë. Edhe përse s'kam ko shumë, po kryesisht ato që e bëj me shumë pasionën, me kësisht. Sonte shikues arta përfaqëson, vesëm vesa e kaftu sonte artën për me fitua, do dalën të parët, nuk e di, por artë krejt, qa për ju su krejt për fund, para se me shku të i vendi, atyret që pritojnë me shku në fitness, ata që e pagujnë edhe shkojnë dy dytë dhe shkojnë mu. Unë mendoj që nuk mundet me gjetë asë një person arsye për mësë me shku në fitness. Fillimisht është shëndeti që duesh mja kushtu edhe menoj që ajo ka rëndësi ma shumë sekret. Nuk është edhe duken du të me lonë si dytësore, po kryesisht kur tia fillon, ushqimi është baza që ti ushqie e shëndeshëm edhe është një diçka që ty komplet të ndronë mënyrën e jetesës. Edhe normalisht që veç të na mundet me gjetë arsye, jo s'kom ko, jo lodhna. Unë menoj që edhe ora 6 me nxes duesh me sakrifiku për shëndetin tënë, po flasë për tardhmen tënë. Jo, nështë akretin a 3 edhe mundu me ja dalë, veç gjithë mundush me mendu vitet e arshme që ka na presin. Duar të rëkitje për artën, fajnë dirit, mirë se vjen. E shikua e sani është momentit që taftojmë në studio një misafire tjetër, sonde përfaqësojnë Lulin, gjdo epizod, po themë gjithë kohës që Ljulli po s'jelë mësafirë te për interesant. Tar së përdi, a e kishoqë e këto, a se kishoqë, a? Qështë se kam? Qështë se ki... Rastësht e kom gjetë në rrugë. Rastësht, a? Prishtinë, Fushë-Kosovë. Rita, para shumë t'i shikues. Wellness, fitness coach nuk po i thamë, miret në ushtrime trupit, po pa pesha, ka të bërë me mendjen, shpirtin, frymarjen, ka jetu jashtë, është këtë në Kosovë. Bi gjitha kemi mjeket përgjithshme, e kemi edhe nutricioniste. Të gjithë dim se në Kosovë kemi një numër jo të matë të nutricionistëve, por viteve të fundit po shkojnë të urit numëri edhe interesime. Tash po dija e prezentova a miritën a jo, por po e presim këtu edhe a na plëtson pastaj. Mirë mama. Mirë se na erdhe Rita. Mirëmëngjes. Vjenë mirë që po takoj. Vjenë mirë në mu. A dita? Dita, po për mësë mja marë nutricionistve, unë jam sports nutritionist e certifikuar. Se ka dietolog, janë nutricionistët që kanë kry fakultetin veç për nutricionizm. Unë jam në parim mjeke përgjithshme, pas ta jam certifiku për forcë, kondicionim, për nutricionin e sportit, edhe e kom bo një filozofi temën të shëndetit preventiv, që quët Rituals, edhe ndimoj njerëzve me arrit mirëqenje në plot në gjitha aspekt. Të me thonë i qasëm njeriut si entitet i plot i aspektit psikik, fizik, të me thonë shëndetit është diçka tjetër prej mirëqenjes, dhe kur e majmë, të me thonë mirëqenjen tonë në nivel gjitha ditë, atërë jena të shëndeshëm dhe i prevenojmë smundjet kronike. Nuk po thëmë sa ka të interesum, po po thëmë sa po mrinë mas herës 5, 6, me thonë, ej, qëta është punina që për një me po di me bo qëto, sepse është psikike, është me frymarje, është me trupin, me ditimën veti. Qëditresht, nuk e kom pritë, po njerëzit shumë për kuptojnë qëtë filozofia dhe për vrejnë që është ndryshe,
Kam shumë, unë kam qef mi qujt studenta, sa ta mësojnë, që shme thonë, mësojnë për vetën, kyqen thellë në vete dhe zbulojnë pjesë të vetës që si ka njoftë ma për para, edhe gjithë ditë e ndërtojnë, e rindërtojnë vetën edhe shumë shpejt, faktikisht me të përgjigjen pytje për ndoshta një muaj, fillojnë me vrejt që nuk është mo qashtje motivimi, është diçka që e bojnë si ritual, edhe mandej bojnë që shme thonë pozitivisht të varur nga ndjenja e mirë që e marrin prej qasaj që punojnë në vetë vete. Ok, e është e mira e kësaj që mund të abëjmë edhe në shtëpi? Po, absolutisht. Ritualsi është një filozofi që aplikohet çdo minutë ditës. Do të thonë, nuk është vetëm diçka që e bojnë njerëzit që aty gjysore ose një orë me mu, është diçka që e mësojnë qysh me e bo gjatë kretë kohës sa janë në trupin e vetë. Sa minutë anë ditë praktikojnë të po më interesanë? Unë jam të nkohën rituals vetë, po unë e përvejt për me ushtru, ushtraj një orë ka njëre kur nuk kam ko, 15 minuta, i tham njerëzve nuk janë të rëndësishme gjithmonë me i kompletu që ato një orë e gjysë me ushtru, ka njëre është më rëndësi me ushtru veç 15 minuta me lëviz, bile pa ta njësë edhe një diçka që e quisha health snack, orë si me thonë, kur thojmë, hajtë vish po me ziti diçka, po ha diçka pak, është i njëti sen me ushtrime. Qohësh, gjdo një orë, gjdo 90 minuta, livrit pak 5 minuta, nuk rrënë që aty i ngullën për 3 orë, edhe ka efektin e vetë, edhe është shkencëtarisht e provua që ka efektin e vetë. Po, me ushqem që që ki punë, sonë të kemi levre. Po, është... Sonë të dosh me indimu me fitu, Lule. Na, kena me fitu sigur të ajo për djetë. Po djetë, a? Po, vishpe bojmë emisionin kështu për... Levreku është... Dishka që sa ma shumë që e komplikon, e prish, për mendimin të amë. Unë e më rritë me peshkë, sepse e më rritë në Kroaci, kështu që përdu na me bo një recetë klasike të Dalmacisë. Ala Dubrovnik. Ala Dubrovnik, Dubrovacki. Suksese sonë të? Thank you. Suksese. E, shikues, kjo vjërsha ime, si që do në tradita, është momentit që kandidatat e mysafirët t'i lojnë duart me shamponin orësë dhe t'i pastrojnë ato me salvetat bora. Pastaj e kemi ETC-n Marketi i familjeve tona, ku edhe ne jemi bo familje saj, sepse gatuajmë gjithë dit në produktet që na i ofronë, si dhe ekstra fruti me pëmë dhe perimet më të fresta në vendin tonë. Gjulio në kemi atje shikues. O, Gjulio, mirë jeti? Nuk jam tut pa mirë se di pse. E ke arru si zëtë? O, e kam arru si zëtë. Nëjse shikues, po ju lëmë me kandidatët më vonë, do të flasim me Gjulion, sepse është koha, pra, si stasht, pastrojnë duak dhe të furnizohme produktet që ju nevojitën për Levrekon, takomin e vetë në pas pak, bejdu që rojë kredve suksese. Ju mos e ndroni kanalin, të ndroni me pasion e profesion këtu në Klan Kosova, sepse të përgatitet një pjatë e shëndeshme Levreku, është shumë i shëndeshme dhe ka shumë vitamina. Ernest, apo vjeme më një mu? Sot biceps, kokëshe, a? Sot bicepsin e ushtrojim. Vesh po mujme të majten, se si jam majtok, a vete? Që vesh me djathën. Vesh e djathën, të më po që kash. Na. Nali, tu bo të li va recepti, kështë letë me një lukë. Që ti me që keqa? Po ma letë, se po përtoj marë një marë sene, se sigurisht e kini atë. Jo, pas ka një sfide kjo. Kush hanë torta dhe kush e gatun, po do pësaj ka gjatë të rrugës. Po më ishme më bo diqka, një si orkester. Po. Dardani në kina, këtë une me... A një gati si orkester, në që Dardani e ka mu. Kënoni, shumë i koka. Valohi. Po do pësaj ka në ta që po gatu i kanë. So kam bën mikësiri e diqka me mekanike. Mekanike, fort, fort. Kam bo gjyshe tona, tortët. Mike buzët moj si qeshi, syri o të moj rushizi, reze djeli moj majeti, mjevet mja moj dashuri. Rrugës atë moj kur kalon, zemrën time moj ti egzon, atë shikimo moj qëm keti, mje vetë mja moj dashuri. Lëkon njëtë si ty se du,
Ti qëm falat asyte tu. E shtu tash. E shtu është një pjesë. Me që moj nuk të ndëroj, veç për ty moj. Unë jetoj. Lull, na fitu mu kry. Jam i rënqetur, jam i rënqetur. Bubi receta. Frita shiku që është gjyre gjelbërt. Po e partë që nga se me qenë se u përmen trangu dhe me ndoha që është gjyre gjelbërt. O, zë qëra, si e shpis? Tamam fix. Wow! Si teratori shpis. E pa besushme, por e vërtet që ku esë. Shkone edhe bleni, apro dhe më vendora. Ka ma mirë, s'ka ma mirë. Kësë pjatat i kemi gati, era këto në studio po vjen shumë i mirë, Gjulio. Një lojsh mëri era është vjen, realisht. A e shumë? Nga që kanë botë ndryshën, po normale. Po të nga të smoj. Jo, mos nga të smoj s'ka gjë. 30 pik, 30 pik, 24 pik. Kush delëson të i pari, 2, 3, za kuptojim pas pak shikues, menja në këto e mëte, po e thrasim vesër me granit e pjatën e këtyre. Me që kanë barut parat. Të parat, po. Dhe të shumë si kanë pregatitur salamën me shafran ishte? Po, salam me shafran. Me shafran, a? Pa. Qëre, se pjatë do këtë shumë e vogël edhe thjesht, po shumë e përbërë nga brënda. Granit, që është kjo? S'kam bërë, kam bërë. Kjo është tovë. Sufle. Pa. Mini tovë. Kanë zona drejtë në granit. A kemi pregatit në shpesit të recetë? A ku me pregatit? Po, a gudzën ti si bilder me hongër? Këtë dirë me pregatit, po nashta nuk gudzën me hongër si bilder. Po, gudzën jashtë sezonës. Jashtë sezonës? Kure keni jashtë sezonën? Qëtë ku? Qëtë ku? Dere kur? Dere ka fundi janaret. Dere ka fundi janaret. Oke. Ne isë po prejsi me provu. Shime, pas pak. A po prejsi qëtë janë? Ju bëf mirë. Si gjithë fa e ndirë. E shikues tani po e prejsim lulljen me kushtrimin dhe pjatën e tyre e të shojmë se... Si e kam pregaditur. Ja, si gjithë një lullje. Shko e. Zotin mësë me kohën, shta mësafir dhe mësë di qa bëj. Qa po thuve? Ama. Ama. Për shamu të zgjosh në një mëgjes. Më gjithë anglez, po zgjosh në Angli. Në Angli ke pi shumë në natër para, po jo shumë, po je unë. Në mënaj shumë sa zvarë, po jo që jo në kom, po në zvarë. Zvarë, shka në dhe jo. Në mëgjosh në gjesë edhe ta afrojnë këta, qëka thunë ti? Dramatike kjo. Dramatike. Dramatike është edhe me zemër dhe përpëlqenë shumë. Kushtrim, së është të shëndesh me kjo pjata ju, i t'luta. Po pas salqiceve që i kemi këtu, gjitha këto janë ushime që i mujmi përdor pa tjetër edhe nga bilderat. Po, a? Kjo është arsye edhe pse u mundu me bo një farë kombinimi, diçka që mundu të dhe lullje dhe në me hongër. Oke, me së presim e provu, kështë që... Po si baro jo ama e para. Si duhet një se këthejmë na, pa. Pa tjetër, pa tjetër. Shukuj se kemi edhe pjatën e fundit, e kemi Ernestin me flamurin, po vinë, ata po vinë me një mbëlsina, me qa po vinë, nuk e di, po po duket shumë interesant. Pjallu, flamurit me bajtë se është shumë e nënë. Shumë. Flamura, po na e prezenton këtë pjatë? Kjo është një ushqim që jënë perimet, edhe është në tovë dhe jutë, edhe i në mënu ma shumë e bo tradicional. Ushqimi më randa që është shumë i sheshëm. Besoj që i në mënu me bo shumë cilësi sa sasaj. Kështë që... A, pa pëlqenë më shumë cilësi sa sasaj. Dhe e dekoruar si pjatë. Një zis po presë me me provu. Po, falemi ndirës shumë, shime pas pashë. Kur s'ki që ka volë është shumë e mirë. Shime. Shime. Që ku esë po e njësi me kjo po duke si të nësitë në gjithë me bo të njëre vogël. E, farte to a i e vrejta, që rëzemë në kam bo me gjithë, ta një e vrejta, sa bukur. Gjyna me filmë me hajë, e njësim? Po, vazhdoj. Dëruar? Hajë, të shojmë këto. O, sa nice. E dhe krispi. A dhja the që e shë rënë si, për kështë që...
Shumë nice, po duket. Qa done, këtu direkt me salsiqe. Qfarere, shikues. Por, shkoj me blokën e dy dhe të fundit marketingut, dirisa ne me Gjulion i provojmë pjatat. Dirisa Ana ti mbaroj kret. Dirisa unë ti mbaroj kret. Ok, si shto Gjulio, edhe pastaj i Gjulio shta i që vendose kush del fitues sonte. Mos ndroni kanalin, kthehemi shumë shpejt. Dhe tani po shkojmë tek Ersoni dhe Ernesti, dy vëllezërit. Hello. Pandemi. Wow. Në furrë. Jena dy. Në furrë. Presoj edhe 5 minuta veç që përfundon procesi në furrë i patëllxhanit, edhe në fund e kemi një dekorim, të e bashkangjit me një sos, gjithashtu është me mish, edhe me erzat ndryshme, me qip, hudër, tomatin, kështu që besoj që edhe ka me dalë bukur edhe sheshëm. Eksperiencë e re, dy vëllezërit në kuzhinë, në fut, njeri regjisor, njeri aktor, shumë e lezetshme. Kështu interesant shumë, edhe po besoj që i kena bu krenor, ato gra, ato nona, e këshyrëm. Dhe që mos ne marrin seriozisht, se kjo është veç për emision. Po, atje, ka kush gatun atje, ka kush gatun atje. O, hajde, një sjak në faton. Apeta? Po, vre, apet. Pa qeter. Një lule, që ka qere tash, aman, midi shoqe, Boj kedri. Kap. Edhe sa minuta është gati fjata? 10 minuta. Shefit sa ka fjale. Hajde. Ashtë dhe më thonë duke upë. Jera, po vjen shumë e mirë, kom fillu me gjelozu, sepse sot e kom edhe rolin e moderatorës. Edhe të ndime së lullit. Ishala si keni mu qatë shumë, se ti gatu shumë mirë. Shëqë. Po, ne gatuj, po kemi bo një recit, pa recit. Ok, edhe kështë. Montane. Ka vërdisjes. Do më thonë mishë, që do a era. Ka vërdisëm. Era shumë e mirë po jo. Ves mungaj këtë pak, buk ves me në gjyë. Me në gjyë është. Buka? Që erdhë. Në, në. Ati e kemi bukër e. Lulia, e kemi gati, hajde nëzirim nga funda. Shpejt, shpejt, shpejt. Po jo, ma herët ke shumë, po më duke të shqyp temperaturë, a ulla pak, thasht të është ngutët. Okej. Po e, nuk është djek, nuk është djek, mirë është. Po djek, një veç pak, moja një të ru. Simple, pa mish. Simple, po. Është Mexican. Kemi dashtë me ishit pak thërmija buke, që mu bo më crunchy, po s'kishim. Por që a kemi bo? Mi përdo. Patos. Kemi patos gjelbert edhe të kuq. Kemi bo një tjot meksikane. Tepër. Ndryshë që më nëshë provu qëto. Pre. Hajda. Për shambull. Da si loj bëshamile, që mërë edhe parmezonin këtu edhe provoje. Për të përqenë shia kombinimi erzave që kemi përdoru për mend, shikues. Kjo ka thonë YouTube-i, po gjithë shka bu kështu. Me tahmina është to, kjo shkon me këto. Holding it in. Hajde. E provoj për zbët që është e mirë, po... Po qa? Mirë mu po më qenë? Shumë. E ljumëtur. E ljumëtur. Po në ma mirë, asi. Po në ma mirë. Gjithë monë. Dhe vëllaj, rranin e kena me fitu, dyshysh, po hajtë. Me sa përshof, jeni në fund të treja pjatët kam përfunduar, edhe pakë, atyre, të parët farë, me sa pash, kanë da lulli me anën, kështu që unë juftoj. A të vim! Kështu që juftoj këtu të asilë një pjatën dhe të shofim. Ose hajtë, hajtë bashkë. Që farë nga keni bo kështu? Kemi një pjatë meksikane, shumë spontane. Jemi në presion. Sa bugur. Që shë farera. S'po të korruptoj, por... Jo, s'ka vërë bjerë. Nes, unë gjithë më thamë, këtu s'ka dekor, tu ka shia, mund të hash edhe kështu si kungulli në furë. Ato si ka dhe ngo gja shia.
E, kemi bërë një kombinim të patosit, pra, një ide për shikuesit edhe për mu, sepse ishte një ide që erdi aty për aty, sepse s'kishim të rrmi la buke. I thërmon edhe i bën qingë fingers, ose... Pa, pra. Kështu që mundesh me i përgjër gjitha Ne sot me Lulin kemi përgatit një pjatë meksikane shumë spontane. Të tretet keni dalë. Sari me mira, një pjatë meksikane shumë spontane. A, meksikane spontane? Në që nduar. Që ta e shesim. Vesa edhe Fatonin juftoj të silni pjatën. Apo akoma se keni gati? Edhe pak. Oke, atere, Ernest? Në pjatë edhe po vija, gëtë. Dakord, po ju presë dhe pak. Po ju jap edhe një minutë ko. Hajde, vashka, hajde. Ernest? Po vi edhe pse edhe pak i kësha shtu diqka, po kjo presjoni kohor në buni dë vetën. Me gjitha to, kjo nuk e zbe as pak. Edhe ke dekoruar, besoj që është edhe shpjekur mjaftushëm sipër, edhe salca poshtë. Ta që vetëm pak buk në mungon që... Bash, që mungi. Por, përdorin patosin dhe këtu për salë. Super, bash, kombinohet. Shumë i gata. Oke, shpresem ju pëlqy, po besoj që është gatu me një pasion shumë të madhë, edhe me shije shumë të mirë, kështu që kom qëtë... Por është pasioni është dhe shija. Edhore me në qështë. Aty është. Në qofë se e bërë me dëshurit, del mirë, realizohet mirë gjithë pjatë. Në momenti që se bërë me dëshurit për tonë, dje që ka me dështu. Pajtona. Shumë, vjen shumë mirë. Shumë falimderit. Hëndë, shumë pas pak. Presim edhe... Ja se mbaruar. Vesën dhe Fationin. Hade, Vesa. Hade, Hade. Shtu me delikates, a? Lutëm, a? Si shka thonë, be Zulio. Me aromën, na e nga të ushydë, më thonë, në momentin. Jo, është me vërte shumë aromë të mirë. Sa bukur. Edhe spinaq. O munduam, dhe më thonë. Pas kam dy edhe për anën që e ka marrë një, për shikon. Më thonë, ona zdut të më qena. Jo, jo, ana jo, jo, ana jo, se është konkurencë sot. Oke, vjen shumë mirë. Qa keni bo këtu? Qa kena bo? Është me mish. Po. E, kena hudhë dhe salës domatësh, parmezan, kaçkavall. E se e shof pak që keni kaluar pak pjekjen? Po. Me sa për shof? Oke, gjithë e si... Ma crunchy. Ma crunchy. Shia, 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 shumë mirë. Atere, unë jam duke vazhduar për ti provuar, dhe vazhdoj me blokun e fundit marketingut edhe këthemi për vlerësimin që do t'ju bëjmë pjatave. Mirë mbrama shikues, mirë mbrama gjithve ka do që përna ndishtë në këto momente. Kosovë e në diaspor, jemi me epizodin e 11, jemi në epizodin e fundit si dhe të sezonës për këtë sezon, pra, të pasion e profesion, mundësuar nga Podravka, 36 pik kryeson Vesa e para, nërsa me nga 34 janë Ernesti dhe Lulli. Mshoj, mshoj! Me bëzhur! Kush ka me fitu qmimin e matë, sonde të fibullës, o shkoj një raket që shtë, se pash as kushke. Qy, prap kaloj, prap së përsho. Kush ka me shku fibulla qift një javë në Turqi, sonde do të regojnë këta shkatsit e veta, pasi që nuk kanë mysafir që do t'ju ndihmaj. Po e shop, po është, po e në gjesh, Ernest, si një farë pulje që tu, ka ka në zonat pulë se divet. A dhe që apo të një ka mësafiri? Që pytjen që përma bënë, a i mu përgjigjën mi kry punë. Ta shpesho mungesën e mësafirit, sa është me rëndësime pasë një mësafir, sa të një mënë. Për ndryshe, besë që kjo vetë ka me nashku shumë mirë. Amen. Që që këmë nisën e qëta dhe viti sholam nisë, qaqë mirë, edhe shpresoj që me kalu mirë, suksese kandidatëve tjerë. Pull o rez, maestro, qëfar të më përgatisë sonte? Me thonë drejten, unë po përgatisë me shpulle, për kombinoj me o rez, edhe do të rizato në gjuhën tonë të re, dhe do të bëj me një recet mjaftë interesante, ku do t'i kombinoj shijet me... Do t'kemi mjallë të... Do t'kemi mjallë, bravo, edhe hudër, edhe disa erëzat tjera, cilat më ndej do t'a bëjnë një shije fantastike, shpresoj që
Kumi arrit me për. Shumë sukses, Ernest. Falënderit. Që visa. Unë e një kungull, po du me përgatit. Si gjëna, do... esh një sop kungull që të? Jo, valla, hisi gjëna, vësa prejta që ka shke kungulli. Kungulli verdh, po gjithësësi kam i bu me një farë sosi shumë mirë, me pure. Edhe këto kina me pjek. Në 190 gradë Celsius. Për ndryshë shikues, vesën e kemi me grep, zja për vërë, i ka vri, i ka shtirë zonë, i tha më së mështini me knu zonë. Jo, bre, thash më së mështini me knu, se edhe ne atë shumë ta. Qashtë ta? Edhe gripi, bol, pa që po ta. Qka qke? Suksesa sonë të vesë. Shumë falim derit. Maestro, Bucoli. O, Ana, mirë se në erde. Mirë se ju gjeta. Ha, Ana, sëtë kemi një stres, tension ekstra. Edhe, po kom njetë me shku pak tradicional. Unë amushme e rodjoj. Po më pëlqenë që sot me botë madhe, me kallë krejt, më lëshutimi, edhe kolegë pak më shpërqendru për i specit kusht pjekt. Live, virë. Se pull paske? Po boj pull, po du me botë shka pull me kuskus, me speca, me mazë, me sës, me si valoj kombinimi, këna më knasht të hongër. Hajde, suksesa. Hajde, po më doke që Gjulio. Kemi Gjulio në atje për balë, tash po du një kamerë me u fokusu të kës Gjulio. Epizoda 11, Gjulio, si të kemi son të? Sot jam top form. Top form. O, top form jam sot. Edhe kam shumë emocione, sepse është vendimi final sot. Oke, se vendimet e tjera edhe pak mund kemi luajtur, në kuptimin e mirë, jo se kemi, do mënë, diku kemi hyrë në akë, diku, jo, por e rëndësishme është që sot është ajo finalja dhe ka goxha stres edhe goxha presion. Por që unë ka mendu diqka, edhe du t'a zbulojmë pak më vonë. Tek befasi. Tek befasia. Befasi ka Gjulio për juve. Por do jetë nga fundi që du t'a zbuloj. Okej. Shikue, si që do në tradita, edhe pse disa prej produkteve i kanë marë, po edhe diqka ju ka ngellë me shku tek Extra Fruity, është momenti që ti marin kandidatët shportat dhe të shkojnë tek Extra Fruity të pajisen me perime që ju nevojitin për recetat, si dhe tek etët se ja që ju nevojitin erzat për recetën e sëndme. Unë për largom tek Gjulio, shimi pas pak, shikues. Po, plise, këtu të thonë kesh, njëtën ku këna menu një zëri. Se dishka spajsha, se puna e stresit. Kuna pëtoni mi uni mua? Rarari, rarari, rara. Vazhdojmë, o? O, lull, si e lull? O, që... Jo, e kësha me njësim, vla. Pytë veti, po mu drejtu. Vishë një pifësha. Ama, a shkojnë këto me hudër? Si nuk shkojnë, edhe bënë shumë mira biles. Po, a? Pa to si ka një shjetë veçantë. E vërtit, në ndreqë shimë. Po shofë ka shumë hudër. Do t'a bëj atë sosin, po, do t'a... E shof që ke përdorur dhe vakum këtu, për zirë. Po. Qa kemi këtu? Kem... Orizi, në? Oriz, po. Edhe shpresoj me kem e minutaj. Me qese. Po, me qese. Po e përgatis hudrën, mandej do të vazhdoj me... Do t'a skuqës? Po pak, shumë pak. Edhe mandej do t'i hedhi mjallt. E guptoj? Mandej soja sos, uthull. Edhe me këtë kombinim pak ujë. Nga erzat e podravkës, që kemi përdojnë? Kam përdojnë, do të thotë, biberin e zi, mediteranin, edhe besoj që do të ahudhë pak rozmarin. Super, janë erzat fantastike që mund përdojnësht të këpulla, sidomos mediterani i jep një shie shumë e vërtit. Shumë anshme. Edhe pe përdojnë tash prej këtu. Apo kje stres personale? Si po duket?
Jo, s'po kam stres, sinqeresht. Thash që kom mendu me përgatit diçka të cilën unë mendoj që kom su prej këtuhit. Kështu që nga gjitha prej krejt epizodave dhe kom pasë që shboni, kom marrë vretje të këshillat edhe uraj që t'jem përmirësu sa do pak. Pulën e pas ka tamam si flamur shqiptar. Po, Shqiponia, tash himnin ja kënoj edhe... kur t'bjen. Ok, vetëm t'u. Qimi, falenderit Gjulio, për gjithë. Tore. Falenderit. Hajde, Gjulio, mirë se erdhe. Si e vesa? Mirë, falenderit. Se kalon. Po mundom ta bëj këtë me pure sosin që du të jetë në fund të pjatës, përveç kungullit, i cili është duke... Shof që ke ginger, jekur, po, e ke... Dashka pa ko? Po, duhet edhe pa ko, rrëth 15 minuta duhet me... Qa kemi përdor ginger? Ginger... Kemi dhe gingerin e... Kemi të podrafkës, maestros... Po, kemi edhe këto origano që kemi përdor... Edhe ato i kemi të vegetës, maestro, kështu që janë super. Super, do më thonë gjitha me erza këmë përdor... Kombinim erzesh. Një pjo duke shumë të thjesht... Vetëm erza e gjë me mirë. Duke të thjesht, po ka me shiu shumë. Një patos... Pa tjetër që po se zbëhet... Dhe të uroj vetëm suksese... Shumë falinderit. Sot besoj se... Keni me qa. Me qa, ashtu... Me lot. Ashtu që do të zhgënjim. Ernest, si Ernest? Qa bone? Mirë më dhe pak jemi në presion. Që që ta që më theme bo me qumës pak e... Po më duke që nuk e di që shumë. Shtoj qumës akoma. Shtoj edhe për zi. Edhe ke dhe qumësin e vita që ke... Me 1.5% në dyrë, dhe. Po, ma pak. Edhe me 3.5. Qire, Gjulio, unë e si shka... Një patos, desha me donën ty. Speca me mazë. Si po dukesh, po ke në qikë stres shumë. Perimet këtu. Perimet po. Burdam, pak cukinim. Këtë gjonat e mire, sidomos speci kush njerë, që e këtë i mosër pak. Speci në kush po më desh pak. Apo i mura nga shpje këto. E të gashme, nga bonon ashtë. Që ke pak më ka befasu, që ke farloj... Shof që i kereshtu gjitha erzat e vegetës maestrot, po drafkës. Komplet, nga piperi, nga hudra, nga mediterane, gjdo gje kemi këtu rozmarin, origano, gjdo gje. Dhe kanë super shie, sepse janë të thata dhe djetë që produktet që thanë, kanë aromë më të fuqishme se ato që janë. O, si kur koncentruon, edhe me nëzis po presë me anistash me 100% pak. Edhe lëqën më shumë aromë, e kanë gati 100% aromën më të fortë se... Cila është për ty favorite ato e këtyne pej erzave? Poja koma dhe e zhjen aty. Qëtu qumësh? Po. Ke bo një zhjerje vetëm me qumësh bulgurit, kuskusit. Oke. Bukur shumë. Të uroj suksese. Përim dhe Gjulio, stresi është ekstra sot. E shola përfitojmë gjithë. Po dhe njani dhëtë, njani dhëtë me hupë. Edhe një dorë o kam vynë. Edhe dy durë në faktë. Ernesta, po jena si... 5 minuta tani ndrojmë. A më s'po dobet një mu? Jo, e fanë. Ta unë përnë nga mëre. Bese e gjitha një, që e kamermoni? Që e kamuje se harratë? Mere qëto, haje. Preke atu i recë. E, në të kuqen jemi, mirë është. E, mërë dje. Kur nuk i djetë që ka delë teri në fundë? Me jërza, për shkëm e këtu. Kejt jërza t'i paske marë për vete. I kum drejtu e që aty, për shkëm e me klasiken. Diverzi. Hajde pak, hajde të nona, hajde pak, mere, hop, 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 hop! Bravo! Si beba. Qa pas nga bo, merë.
Atare shikues, një kamera ndej, një këndej, një ndej, shumë kamera. Por vendin e tret, po shkoj me vendin e tret. Vendin e tret e ka Luli me 39 pik. Fitore! Po, Fibula, lirim, pej pranverës atej, dok nga ka zyret e juve, dishka lirim, se zbën me mblion kështu, e si humbës krej. I shkoj për mas fituusit. Bëse që të bojnë lirim, edhe vetë e thakshu që e kemë si gjerim, e shvizëm si fakt. Ishte gnasë. Kemi 49 pik edhe 44 pik, apo si që thosë të Gjulia, 29 pik dhe 24 pik, 29 pik shkojmë për Vesën dhe 24 pik për Ernesën. Hajde mërë urime! Urime, urime, urime! E iso la knoqës! A po veni me mëse? Urime, urime, mërë me vete! Qështë më dopi është, bre, ta shej? Mërë me vete! Qështë më dopi është, bre, ta shej? Ta do të falë ndiri shumë! Pa u qeren! Ndiri shumë të gula! Urime! Gjesa, për hajra! Kretë keni qenë fitur! Kaq po e përfundoj, sepse po na preta tjene ambëlsirë, kështë që po shkojmë! Po shkojmë të këtort Po shkojmë tek tortja. Por si të bëjmë aktor. Para se me prek të tortë. Si të bëjmë këngëtar. Dhe unë kam mësuar shumë, them, jo vetëm ju nga unë, po. Dhe unë kam mësuar shumë nga ju. Ti ke mësuar si i thojnë salsiqës, mako, i thojnë virshlen, kushtot. E kam mësuar virshlen. Veç sarmen. Po kam mësuar të bëjmë aktor, kam mësuar të bëjmë këngëtar. E shumë profesionet ndryshme. Të tortë bukuroshe, qysh me prebre lojnë? Se dihëm pak ma erët kështu e qitë dorën kështu dhe me... Po, këtu pështetë në torte ashtë. Me të merru... Jo, e shpështim bitë... Pa një kongë nuk prejetë. Unë e kështu e njësë në martesa jonë, Luli ishtë dollë me vesën kështu po... Hajde një kongë, hajde një kongë. Martesa jonë, një happy birthday, ja. Pashti bëjmë një prerje gjakovare. Hajde? Prerje gjakovare. O, si është e? Unë e di. Happy birthday to... O, prerje gjakovare të me... Ja, kaq, kaq. Prerje gjakovare, o. Jo, mos në ofendomë. Jo, po qash. Kaq. Ose edhe një mundësjegi. Edhe që kjo... Që kjo është e gjakovës. Hajde një prerje kosovare. Emision mundësohet nga Podravka.